janë tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet. Dynja lakmova, pasaj vrapova, se lumëturin ajo s'ma jep, tash e kuptova. Lumëturia s'ka mosh, dynja janë tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet. Dynja lakmova. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. Me emrin e Allahut gjithëmëshirshmit të shpëlotit, të dashur teleshikues, selamu alaikum, kudo që jeni, përshëndetje të gjithëve. Allahu ju shpërbleft të gjithëve, ju dëshiroj momente të mira bashkë në emisionin tonë, rreth përpjekjes tonë që mos të na bëjmë magji e mira e Zotit, por të mirat e Allahut manushëm ti shfrytëzojmë apo ti përdorim në formë më të mirë. Sot do të flasim për një dhunti të Allahut manushëm, e cila shpesh herë është rrezik potencial për tu keq përdorur apo për tu magjeftur njeriu me të, apo për të na bërë ajo magji fall neve. Dhe shpesh herë kjo mirë e Zotit, zakonisht në shumë të rasteve, bëhet shkak që njerëz të shkuten prej Allahut dhe të kemi një mëkat të dyfisht. Një anë që e kemi nxirr të mirën e Zotit prej synimit të saj, dhe anën tjetër me të mirën e Zotit ta luftojmë Zotin e Madhnushëm. Ajo që do të diskutojmë sot është prestigji, autoriteti, pushteti e kështu me radhë. Nuk ka dyshim që çështja e pushtetit, dëshira për t'i udhëheqë njerëzit, dëshira për t'u shërbyer tjerëve, aspekti i përgjithësisë, qoftë nivelin lokal ose nivelin edhe familjar, nëse kisha mujt me qujt prej të qenit zot shtëpie, e deri te instanca më të larta, deri te presidenca dhe kryeministria, e gjitha postet të cilat e mbajnë me vete edhe atë aspektin e autoritetit, është me të vërtet një dhuratë e Zotit, kujt Zoti ja mundson me pas pushtet, ose me i pri njerëzve me pushtet, dhe atë pushtet me shëndru në shërbim ndaj njerëzve. Sepse këto është mirësia, me të vërtet, që Allahu i Madhnushëm, kur e don një rob, jep pushtet, ose i ofron mundësi për t'ju shërbyer njerëzve. Nuk ka vepër më e mirë në këtë botë, se sa t'japet mundësia t'ju shërbesh njerëzve, ti qeverisësh njerëzve, t'ju bësh hizmet njerëzve, ti drejtosh, ti udhëheqësh njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyet sallallahu alaihi wasallam kush është njeriu më i mirë këtë botë. Ai është përgjigj, njeriu më i mirë këtë botë është ai që është më i dobishëm për të tjerët. Megjithatë, çështja e pozitës, e pushtetit, e prestigjit, e autoritetit, zakonisht mund të devijojë njerëz për rrugës së vërtetë, dhe ata të jenë shpeshherë pastaj pushtetar, të jenë diktator, të jenë dhunshëm, ta shfrytëzojnë pushtetin për veten e tyre, ti robrojnë njerëz, vend si t'u shërbejnë njerëzve, t'u absorbojnë njerëzve gjitha të mirat, thjesht ti shfrytëzojnë njerëz në formën më të dhunshme, qysh jemi pasur që jemi duke pasur sot që shumica e njerëzve përveç ato që Zoti ka mëshiruar, me momentin e parë kur jepet një pozitë, jepet një prestigj, jepet një autoritet, zakonisht veç kanë e ka mëshiruar Zoti, sepse e përdor autoritetin për të përfituar vetë, apo e përdor autoritetin për t'u rrit mendjen dhe për t'i nënçmuar njerëz. Vërtet do të bëjmë përpjekje sot që ta pranojmë realitetin që kjo është një mirë që Zoti jep kujt të don, por që pastaj duhet shtohet kujdesi, duhet merret feja e Zotit dhe nëpërmjet fesë që Zoti na ka dhënë neve, ta menaxhojmë drejt këtë dhuratë të Allahut Madhnushëm. Masi jem veç në Stamboll dhe jem njërin prej xhamive më të mëdha të Stambollit, deshta me ilustru me një tregim, ose me fillu me tregim në kohën e Sultan El Fatihut, i cili pasi e shliron Stambollin, një natë prej netëve, normal del me shëtit jashtë mureve të pallatit dhe kthehet pak me vonesë. Kur kthehet me vonesë, janë mbyll dyert e pallatit, edhe Sinan Pasha ka qenë njëri
prej menaxhera ose njëri prej njerëzve kryesor të sigurimit të asoj kohe, edhe pas ka qenë Sinan Pasha te dera. Kur vjen Sultan Fatihu i troket në derë edhe i kërkon me hap derën, por çështja është mas orarit, mas kohës, Sinan Pasha nuk e hap derën, derisa domethënë kërkohet në farforme apo i merret leje, ani pse Sultan Fatihi ishte në atë kohë, domethënë lideri i gjithë shtetit, megjithatë i merret leje Sinan Pashas këtë rast, edhe Sultani Fatihit i hapet dera. Kur hapet dera, Sinan Pasha e vren që është Muhammed El Fatih, njëri kryesor, njëri i pari i gjithë perandorisë, njeriu me merita që është përmendur në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por që ligjet janë ligje dhe duhet respektuar, domethënë rani. Sultani El Fatih në të vërtetë njëri i madh, nuk preket për i veprime, përkundrazi këtë llogarit rregull. Edhe ka desh Zoti sot mentaliteti turk edhe këtu e kultivon të njëjtën ide, domethënë respektimin e hierarkisë, respektimin e ligjet, respektimin e rregullave. Thjesht mentaliteti i respektimit të hierarkisë daton qysh për asoj kohë. Sultan Fatih nuk njihet keq me këtë veprim, përkundrazi e admiron dhe e pëlqen një gjë të tillë. Edhe kërkon prej Sinan Pashës një dëshirë që mja plëcu për hir të këtij pozicioni, për hir të kësaj këmbgulje që ligjet janë ligje dhe s'ka mu fut brana mas të mbyllën dyert e pallatit. Para mendoni Sinan Pasha një njeri që po i ofrohet për një moment një çështje, edhe nëse kërkon pozitë, edhe nëse kërkon pushtet i është e mundshëm. Para mendoni çfarë kërkon Sinan Pasha. Sinan Pasha kërkon mu marru një xhami në emrin e tij, edhe më ju mësu njerëzve me bo adhurim, me bo namaz. Sot asoj ditë e zëzën xhamia Sinan Pashës, edhe ai njeriu është sebeb prej asoj kohë çdo njeri që bën sejdë në atë xhami i shkoj një pjesë e sevave atij burri. Kjo është dëshira më u bë hizmet njerëzve, dëshira që me kërku pushtet, jo për mu pasunu, me kërku pushtet për më u bë shërbim njerëzve. Unë jam shumë i bindur që normal jemi një kohë baje të vështirë, sepse njerëz nuk e perceptojnë sakt pushtetin. Nëse kishim mendu për një moment që pushteti, autoriteti është shërbim njerëzve, mendoj që ishin zvoglu kërkesat për të kërkuar pushtetin. Por përdesa sot pushteti faktikisht është u abuzuar në format më ekstreme, dhe çdo njeri që mrin pak autoritet fillon me keqpërdor autoritetin, janë shtu ambicet, janë shtu apetitet që çdo kush prej nesh me pas një lloj autoriteti edhe me shfrytzu autoritetin në të mirën apo në interesin e tij. Zakonisht jemi mësuar më veç me kërku atë që përquajmë sinjalet, a mos jena të spërvun, a mos ndoshta edhe në instanca të vogla, aty që ki pak pushtet në familje, pak pushtet në shkollë, pak pushtet në institucion apo në profil atje të në drejtori të komunës apo në pjesë dikon e qeverisës ose e ministrisë kështu me radhë. Kur me ditë që jena të sprovon, kur me ditë që domethënë autoritetin jem të e keqpërdor, jem të abuzue postin edhe prestigjin këtë rast. Ekzistojnë 3 sinjale, 3 simptoma që e përcaktojnë se një njeri është të e keqpërdor pushtetin apo s'është të e keqpërdor pushtetin. Është të e shfrytzu dhuratën e Zotit në formën më të mirë apo e ka abuzu totalisht dhuratën e Zotit edhe e ka shndrua ato krejtësisht në 1 me 4. E kemi thonë sa herë dhe po kanë qenë me përsërit derit të ngulitet në koka. Nuk ndodh me 4 në tokën e Zotit përveç tu keqpërdor një mirë e Allahut madhnushëm. Problematika e parë është ajo që quhet autoritarizëm. Njeriu i cili fillon pushtetin me përdor një farlloj, me instalu një farlloj diktatorie apo dëshira për me sundu, sundim ose dhunim i masave. Domethënë momentin e parë kur arrin një autoritet, tash i doket vetë që u bën nami, a bën edhe tash ka qef, këtë kontroll me majt, domethënë gjithkush s'guxon kush me fol, s'guxon kush me bë paleni, ti thjesht një farlloj me qujt një farlloj diktatorie mrena të këtij pushteti, domethënë keqpërdorim në formën që tash njerëz në një farë forme nuk janë të lirë, edhe ata thjesht duhet më bë hizmet mu.
Kjo është simptom më parë kur me të vërtet njeriu i ngjan një faraoni, të cilin Allahu ka përmend në Kur'an vazhdueshëm, i cili është dinastie e mbretëve të Egjiptit, i cili me të vërtet kishte këtë mentalitet. Ta puna e faraonëve është u përsëritur edhe sot, edhe për vrejna qarta zgjedhën politikë për ndodhë në jetë gjatë, që njerëz me çdo kush synojnë me terrorizu dhe popullin, me dhunu popullin, unë jam i pagabushëm, ju do të vazhdimisht me nejnë të hjatë mu, ju do të vazhdimisht me më respektu mu, kështu më radhë. E njëjta gjë ishte edhe puna, tash nëse diskutojmë pak punën e faraonit. Faraoni kur e ka fillu me përdorat autoritetin, domethënë mbi vijen e normale, dhe tash ka kalu një farë lloj diktatorie, u shparaqit në skenë Hazreti Musa a.s. dhe po dënë thjesht mja zbut këtë farë autoritetit dhëmshëm mbi popull. Faraoni në këtë rast automatikisht e fillon luftën kundër Hazreti Musës. Kjo është gjithashtu një sinjal që njerëz cilët janë dhëmshëm edhe janë pushtetarë dhëmshëm nuk e durojnë rivalitetin, nuk e durojnë pluralizmin, domethënë vetëm ata duhet me sundume ose vetëm ata duhet me qeverisë me popull. Njëjtën gjë kemi në Mekë, kur i shitet pse luftonin Muhamedit a.s. sepse konsideronin Muhamedin kërcënim për pushtetin e tyre. Edhe gjithçysh duhej që të rrëzohej Muhamedi a.s. sepse Muhamedi paraqet ishte kërcënim jo vetëm punë besimit. Me një pjesë e elitës Mekës nuk e shihnin kërcënim Muhamedin veç ka sfera besimit, e shihnin kërcënim dhe ka sfera e kush do ta qeverisë me Mekën, kush do ta udhëheqë, kush do t'i shërbej njerëzve. Këtu ishte njëra prej të lashëve. Domethënë në momentin e parë kur pushteti ose pozita ose autoriteti përdoret në formë të dhëmshme edhe instalohet një lloj diktatorie, atëherë kemi të bëjmë me njëri që është totalisht tu e kesh përdor aspektin e pozitës. E dyta, sinjali i dytë është njeriu i cili rreth veti grumbullon veç njerëz më dorë se vet. Gjithashtu s'kisha dashur shumë me zgjatë këtë pike sepse këta e gjani pothuajse çdo institucion sot. Zakonisht njerëz dëshirojnë rreth vete me ofru njerëz që edhe në përgatitje, edhe në aftësi, edhe në talent janë më poshtë se ta, edhe kësaj nuk janë kërcënim për to. Kjo ka qenë edhe në kalum edhe sot, po vazhdohet me tjetin zhanër që të ofrohen rreth veti njerëz të dobët. Për ata njeriu që është i lig, i ofron njerëz që janë më pak autoritativ se vet, në mënyrë që me i sundu ma let ose me i dirigju ma let. Nësa njerëz të mëdhej që janë, i ofrojnë kuadrat, i ofrojnë njerëz të talentuar, i ofrojnë njerëz të kualifikuar, sepse nuk vujnë për pushtet, ata vujnë për miqu proceset përpara. Kisha dashur, ju kisha lutur mos me harru që fjalë sepse mendoj që është prej fjalë më të arta që është thonë gjatë historisë. Njëri i madh nuk është ai njëri që kur t'i ofrohesh atij të duket vetja i vogël. Njëri i madh është ai njëri i cili kur të ofrohesh afër tij të duket vetja i madh. Liderët, njerëz autoritativ, cilëve kur i ofrohesh e një vetën të vogël nuk janë njerëz të mëdha ata. Njerëz të mëdha janë njerëz që dhurojnë prej vetes tyre dhe kur t'i ofrohesh atyre e një vetën komod, një vetën madhështor ose një vetën më të madh në praninë e tyre. Kush e lexon historinë e pejgamberit është shembulli më i mirë në këtë drejtim. Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka nejt me shokët e tij, i ka vesh petkat e shokëve të tij. Është kanë shumë të lashëm me dallu Hazreti Muhamedin alayhis salam me zhlisin me shokët e tij. Praktikisht ka qenë krejt i rëndëmt edhe po ta shikosh ka ofru pejgamberi ose me kanë është konsultuar Hazreti Muhamedi, është konsultuar me elitën e muslimanëve dhe i ka ofruar rreth vetë njerëz më të aftë, më besimtarë dhe më të kualifikuar. Do thotë thjesht për ata dhe madhështia e pejgamberit sa qëndron ato se qysh quhen sot njerëz rreth Muhamedit, quhen shokët e tij. Nuk quhen nxënësat e tij, as nuk quhen xhamati i tij, as nuk quhen populli i tij, quhen shokët e tij. Domethënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka rrit nivelin e shokëve. Njerëz i ka ofruar dhe ai ka konsideruar shok.
na sot s'po mundu me duru një gjatë tillë, domethënë njerëz shpeshherë po dojnë milon veç nxanca, ti je nxancë jam, deri në ditë kiametit. Ti nuk mund ngritesh nivelin me qenë shok me mua se koleg me mua. Dhe fundit është treta, sinjali, simptomi i tretë është kur njeriu fillon me vujt ose me u kënaq kur i shen njerëz të pasu. Vun për me shku mas ti, vun për mu qun kam kur henaj, vun kur të folaj, tantët me hesht, kur ai thot diçka, s'ka mas fjalës ti ma, fjala ti edhe pikë është, bën presje mas muhabetit ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam definitivisht e ka luftu këtë lloj mentaliteti, sepse është shumë kërcënues edhe është tepër arrogant ky lloj mentaliteti që unë për mu do të ketë bota mu që unë kam. Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot kush dëshiron që të ngritni për të kam, mos u ngritni. Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar vazhdimisht që njerëz mu që unë kam për to. Para mendoni me një rast sallallahu alaihi wasallam ka qenë me gjithë ushtrinë edhe ju ka pri ushtrisë, edhe krejt ushtria ka shku mrapa ti me atë rast sikur e ka pa që një farforme mos eventualisht njerëz për shejtnojnë, është nal, ka prit deri i funit, edhe ka met në ushtarin e funit të ushtrisë. Nuk ka vujt që njerëz me shku mas ti, nuk ka vujt që mund dëgju fjala ti, që kemë shumë njerëz sot që nuk e duron fjalën ose nuk e duron edhe sugjerimin, nuk e duron edhe mendimin e tjetrit, thjesht vuan për me pasu të tjerë, thjesht egoja ti, nefsi ti ka qef me pa vazhdimisht njerëz të shku mas ti. Domethënë mos flasin që ai me shku mas dikuj. Ebu Gjehli, shumë interesant kjo puna e rivalitetit ose dëshirës që thjesht me qenë gjithë i pari, mos me pas njerëz mas teje. Ebu Gjehli thot, kur është pyet me një rast pse i beson Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Gjehli e ka thonë qartaz, fisi jon dhe fisi Abdul Manaf, fisi pejgamberit, kemi qenë rival. Ata e kanë mbajt çaben, ata e kanë mbajt çaben, ne kemi mbajt çaben. Kemi mirëmbajt. Ata i kanë dhënë haxhive ujë, ne ju kemi dhënë haxhive ujë. Ata i kanë dhënë ushqim haxhive, ne ju kemi dhënë ushqim haxhive. Kemi pas rivalitet të fortë. Ata kanë bë pejgamber, as kemi bë pejgamber. Për jetë nuk i besoj. Për jetë nuk e pasoj. Sepse kjo i bën që unë po bëna pasuesi dikujt. Unë nuk e duroj me qenë pasuesi dikujt. Kjo është smundja e tretë. Nëse dikush s'mund me murështu mbrapa dikujt, s'mund me dëgju mendimin e dikujt, s'mund thjesht me qenë kanë herë edhe në saf dytë, me qenë edhe në saf tretë kanë herë. Atëherë ky njeri ka me të vërtetë probleme me aspektin e pushtetit. Këto janë tri elementet, po kaloj shumë shpejt te pasojat, për mos u zgjat shumë. Pasoja e parë është fobia e zhvlerësimit. Cilat janë pasojat tash? Pasojat është se ky njeri tash jeton në ndjenjen që mos po më zhvlerëson dikush, mos po ma kthen fjalën dikush, mos po më nënçmon dikush. Domethënë ky njeri vun që njerëz më apo rrafsh, njerëz më miratua. Ai kemi vërejt sa interesant është sot lider që kanë qef më apo rrafsh. Edhe këshilltar kur ti merr, ata këshilltarët e vet, çfarë këshilltar që ata? Këtë ty apo rrafsh, këtë ty miratu edhe gabimet. Po ja prish dikon çan në shtëpi. Ti po çfarë këshilltare ky njeri nëse ky gjithta bën rrafsh, këshilltari është për me të sugjeru, për me të këshillu. Është me të vërtetë është arab i vlerësimit njerëzve. Është domethënë vazhdimisht vun apo vlerësojnë njerëz as po vlerësojnë. Kur hini me zles tash, për shembull, po nuk e japë vënin atje në ballë, domethënë një jetë keq. Sepse është ky njeri në fakt, ky jeton me kompleks të fobi, ky është gjithmonë frikë. Apo më nderoj njerëz apo më vlerësojnë as po më vlerësojnë. E dyta, pasoja e dytë tepër e dhëmshme është përfundimi i keq. Përfundimi i keq. Nëse e lexoni historinë, po sidomos nëse e lexoni Kur'anin, Kur'ani jap hap tazi shaj që këta njerëz që në këtë formë abuzojnë ligjin, abuzojnë pushtetin, abuzojnë autoritetin, ta janë njerëz cilët vërtet do të përfundojnë keq. Të fillu prej Nemrudit, prej Faraonit, prej pushtetarëve që sot i njihni, mos i përmeni emrat e tyre, me të vërtet përfundimi i tyre vazhdimisht është i dhëmshëm. Para mendoni, e kemi thonë sa herë që dënimi në botën tjetër do të jetë varësisht prej mëkatit që është bën këtë botë. Thuhet se ta njerëz në ditën e gjykimit do të ringjallen sa bubreci. Edhe ta njerëz që janë kon kaq mëdhenj këtë botë, që menxes s'kem prit me bëni foto me ta, mja u pus dorën e kështu me radhë. Në ditën e gjykimit Zoti ka mirë ngjall të vogël edhe
kur dalin njerëz para Allahut mu llogarit, këta njerëz kanë më pështjell komve. Edhe këtë njerëzia ka muhabit. Domthon çfarë për uli dhe çfarë në çmimi kam ju bë Allahu në ditën e gjykimit. A dini pse? Sepse çashtu na kanë bërë sop ata në këtë botë neve. Ata në këtë botë neve na kanë bërë si bubresa e sop, edhe na kanë plotësit sa herë kemë dalë në rrugë. Allahu Azza wa Jall do t'ja u kthej këto në ditën e gjykimit, e do t'i zvoglej ata për t'i pucit na pastaj. Sepse ky është dënimi në bazë mëkatit. Para se të ndahemi bashkë, gjithherë po mundohem ka një shërim, ka një përpjekje, një sugjerim, nëse veç jena sprovu qysh me dalë për krizës. E para është më mundu me lexu historinë e mendimdhëve, e tiranëve, zullumçarëve, edhe ata i keni të afërt, ata i keni në historiat e sodit. Lexoni historinë e tiranëve, lexoni historinë qysh ka përfundu Enver Hoxha, e të ngjajshme në botën lindjes e, domethënë anë kanë botës, lexoni historinë e tiranëve, cili është fundi i tyre. Dhe e dyta është bëni jetë me thjeshtit, uluni me thjeshtit. Na jena në Istanbul dhe shpesher qilet muhabeti Tayyip Erdogan, i cili është prej figurave sot më të mëdha në botën islame. Ky burr i ka shpesher disa veprime që me të vërtetë janë shembull. Para disa Ramazanave e ka bërë një gjest shumë tepër human. E ka marrë 30 ditë Ramazanit, iftarin me veti, dhe i ka zgjedh familjet më të vashme me hangër iftarin me ta. Jeta me njerëz thjesht, ulja me njerëz thjesht. Hazreti Muhamedi a.s. me një rast është ul, ka shku të një musliman i Medines, dhe kur është fut në dhomë, ata kanë qenë të hangër ushqim thjesht. Sikur na kanë njerë kur të ushqimet e thjeshta që i kena veç me rana familjes, pa na i musafir. Edhe normal, rasisht, pejgamberi Islam qëllën në atë mëngjes, edhe gruaja, zoja shtëpisë njihet keq, se e konsideron që sigur gratë tona që nëse ju vjen ai musafir njihen keq për ushqimin e rëndëmt apo modest. Edhe kapin ato dridhët, domethënë qysh pejgamberi këtë ushqim, e pejgamberi ulet, e thën atë bukën e thatë, edhe i thot asoj mos u dredh, se unë jam biri i një grujet Mekës që kena hangër e lang edhe na. Në langën e kena ngjyna sikur jo, domethënë unë jam sikur jo. Nëse doni me zbut atë zullumin e pushtetit, doni me kthy pushtetin në fillet ose në rrugët e tij të mirëfillta, rreni me njerëz thjesht, o ju që keni pushtet, uluni me njerëz të rëndopt, sepse kjo ju bën dobi juve para se t'ju bëj dobi atyre. Ju përshëndet gjithë, selam aleikum, faleminderit shumë, Allahu ju shpërblet. Ikin ditët, ikin netët, e mira mbetet, dynja lakmova, pasaj vrapova, se lumëturin ajo s'ma jep, tash e kuptova, lumëturia s'ka mosh, dynja ja tretet, ikin ditët, ikin netët, e mira mbetet, dünya lakma.